Në bashkinë e Kolonjës dhe Pogradecit, situata paraqitet e normalizuar, ndërsa temperaturat shënojnë disa gradë nën zero. Përsa i përket bashkisë Kolonjë, në zonat rurale, trashësia e borës shkoi deri në 25 cm, ndërsa problematika pati fshati Pepellash, rruga e cilit u bllokua si shkak i borës që binte e shoqëruar me erra të forta, por u ndërhy me një mjet borpastrues dhe një zjarr fikse për hapjen e rrugës. E vështirë ishte situata edhe në fshatrat Gjonç dhe në zonën e Çlirimit, por brenda ditës u krye hapja e rrugëve lidhse dhe tashmë nuk paraqitet asnjë problematik. Shefi i shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi Ladi dhe Spollari bën me dije se me 2 mjete zjarr fikseje është ndërhyrë për të tërhequr 13 mjete që kishin ngelur në rrugë në ditën e parë të nisjes së rreshjeve, pasi ishin të papajisura me mjete dimrore, ndërsa aktualisht nuk ka asnjë problematik apo zonë të bllokuar nga bora. Për sa i përket bashkisë Pogradec, gjithashtu situata paraqitet e normalizuar. Në qytet është kryer pastrimi i rrugëve dhe trotuareve dhe është kryer kriposja atyre për të shmangur prezencën e akullit në to, ndërkohë që po vijon edhe sot, si dhe është kryer ndërhyrja dhe në zonat rurale dhe aktualisht nuk ka probleme. Gjithashtu për sa i përket furnizimit me energji elektrike, nuk ka pasur problematika në këto dy bashki dhe furnizimi ka vijuar normalisht e pa probleme.